I ftoj të gjithë qytetarët, i ftoj të gjitha subjektet politike dhe komisionerët që ditën e sotme të kenë kujdes dhe pasi që procesi tani më është që nga ky moment në duart e tyre, ta kemi parasysh se çdo gjë që ndodh gjatë ditës së sotme në fund të kësaj dite do t'i faturohet Kosovës e jo atyne. Pra t'i tregojmë të gjithëve se kemi kulturë të lartë demokratike, se dim të votojmë dhe se e duam shtetin tonë. Pra edhe njëherë, sukses të gjithëve dhe punë të mbarë. Faleminderit.